do kënë ndryshime në kryesi? Kryeministri kërkoi një vot besim për kryesin, por deri në zgjedhjet e prillit, që asambleja ja dha vot besimin për kryesin. Do ndryshojmë që në përgjithësi nuk presim që të kemi ndryshime në kryesi në rast se nuk do të ketë ndonjë gjë që është pa parashikuar.